në presion prap në përmjet drejtësis, se për çfarë situate, pse ato dënimet që kanë kulmi i kësaj i agresivitetit që ka rama ndër opozitës. Jo, ato janë aktet më të pa vlefshme në fakt. Këtu opozita është gjithkohon në agresion, në kërcënim, dhe praktikisht kjo e famshme drejtësia e re është kthyer në armën e fundit në dorën e Ramës kundër opozitës. Ndërkohë zoti Rami mendon të kundërtën, nga New Yorku ai tha që antikomunistët po ulërin për drejtësinë. Po tash kur del çuni kristalçi Ramës, ish antarit presidiumit kuvendit popullor që në 89-ën firmoste varje poetësh. Ky klysh i bllokut që deri sa vdiqen veri i rinte pranvera Hoxhës mbrapa me shpresën se ajo do të hidhte me nder qurrët e të martohej me të. Ky domethënë po flet për komunistët që kanë zaptuar Partinë Demokratike se e pashtë për deklaratë. Ky që ka rikthyer Partinë Socialiste gjithë pinjollët e ish byros politike, ky pra që ka i shqetësuar. E ka thënë ai në Amerikë sepse e di që ata që janë aty ose një pjesë e madhe aty, jo këta që kanë vajtur pas, se dini që gjysma e sigurimit shtetit sot është thëruar në Shtetet e Bashkuara, për fat keq. I sigurimi shtetit sot e 30 vjet, në fakt, është një pjesë e mirë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kanë marrë madje edhe azil aty. Ata ishin sot në takimin e Ramës, se ata tjerët që e kanë vuajtur komunizmin ishin jashtë duke protestuar, apo dhe brenda në sallë, në fakt, siç dolën disa djem aty. Kështu që tha dhe i gjë tjetër të bukur se e pash i lexoj nëpër portale. Kishte thënë që mos më bëni t'ju jap një premtim, sepse unë po e dhash një premtim, jam i detyruar ta mbaj. E kuptoj kush flet për premtimet mbajtura që po t'i hapësh, çka thon nga 2013 deri tash, nuk i gjen qoftë edhe një të vetëm premtim të mbajtur. Dhe thotë aty mos më bëni të premtoj, sepse po e premtova një gjë, jam i detyruar ta mbaj. Partia Rama. Zoti Paloga, megjithatë, i me Gonigalit, se ja than ata, shqiptar ishin të Amerikës ata që ja than. Megjithatë, këtu përvajson me Gonigalin, jo shqiptarë. Megjithatë, zoti Paloga, në kuadër të zgjedhjeve, Partia Socialiste duket se ka vendosur një koordinator i cili, një drejtues politik i cili shkon në vende të ndryshme, ndërkohë nga ana tjetër Partia Demokratike nuk është se po bën të njëjtën gjë, të paktën të angazhojë pjesën e diasporës. A do ketë një koordinator Partia Demokratike për diasporën, për votën e diasporës? Sigurisht ne kemi ndërmarr hapat tonë në këtë aspekt, por kryesorja dhe më e rëndësishme është që ne sigurohemi dhe të garantohemi që vota e diasporës do të vinë në Shqipëri dhe do të lexohet ashtu siç do të niset nga diaspora. Dhe unë personalisht, jemi sinqert, nuk kam fare besim ke kjo. Sepse një njeri që vjedh dhe manipulon brenda Shqipërisë kur ka në një farë mënyrë dhe është në sytë tona gjithkohon, e imaginoni që mund të bëj me vota, me posta, apo ku dëgjon se çfarë ka planifikuar Rama,